Pas 12 vitesh sukses në tregun shqiptar dhe pas hapjes vitin e kaluar të showroomit me sipërfaqen e ekspozimit më të madh në Ballkan, kompania Billa, pllaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje, ka përcen kufin të vendit dhe të rajonit. Në datën 21 nëntor, Billa hap në Belgjik në zemër të Evropës, tre showroome të reja në një ditë. Ky sukses i ekonomisë së vendit shënon një nga rastet e ralla, ku një kompani shqiptare konkuron dhe fiton kundrejt kompanive më prestigjioze europiane në një treg të bashkimit europian. Evropa shpesh e na ka refuzu dhe sot po tregojmë që me punë dhe biznesisht dim të futëm në tregun europian. Shumë shpet do të kemi lajme të tjera për hapje të reja në tregun në bashkimit europian. Në eventin e hapjes të showroomeve, ishin të pranishëm përfaqësues të parlamentit belg, trupi diplomatik dhe figura të shoqërisë civile, artit e medias. Kjo krenari kombëtare do të shoqërohet me një dhuratë për të gjithë shqiptarët e Shqipërisë dhe Belgjikës. Ne arritëm që sot këtu në zemër të Evropës, në Belgjik të hapim tre showroome në një ditë. Për dy javë, nga datat 20 nëntor deri në 2 dhjetor, në të dy vendet, në Shqipëri dhe në Belgjik, çdo produkt në showroomet tona do jepet pa fitim.